Dje u takova me njërin, që i mirë, si kushi. Ama, shka e kish me njërin nga të vetit? U bëjka çalamxhi, se në këshirë asla. Unë aktor jam, so frisha qa që ai majka staf, të se së një. Nashta s'ka njohë bedoll, po e di. Si bas në së një, mu këtë njohën, së më pas ka njofta. Masën edhe njëni që kem me ato, ai non stop telefon. Pa lidhe njeri. Masën e ma vonë erdhin edhe një tjetër, unë gjatë neve aty. Ai ne kem telefon, ama bëtë më këshirë kënë erdhe dhe kesh kënë. Dhe me këmi kishin si, a je mire, se ne. Hakat kemi si në një muhabet. Shumë njeri mirë është ai. Më duket na shqiptarët detektorin për mi dallu njerëzit e janë të mira të këqija e kena shumë të fort. Na duhet jo shumë, 2 minuta, 2 minuta më njerë diagnozën e nxjerrmi, a është i mirë, a është i keq. Mos gabo me bo shok dikan për një kohë shumë të shkurt. Edhe mos e urej dikan me paragjykime. Se s'dihet, ka mundësi me dashti dikan që në fakt se meriton ai, apo të kundërtën, me urej dikan, a në fakt ai ka pas nevojë për dashnin tënde.